Përshëndetje dhe gëzuar televizioni Ora News dhe gjithë shikuesve të televizionit tuaj. Uroj me gjithë zemër që viti 2024 na sjell paqe, dashuri dhe begatim familjet tona. Uroj dhe televizionet tona, sidomos televizioni Ora News, na sjell lajme të bukura, lajme që kanë të bëjnë me shqiptarët ndër më të mirat. Gëzuar dhe Zoti bekoft shqiptarët kudo që janë.